mund të reagon të keq, e tjerë si që dhe reagoj. Pra, duke e ditur shtetit dhe institucionet, që Ilir Meta nuk është nga ta që nuk reagon. Unë mendoj se do duhej përdorur një dozë më e madhe për kujdesi, që të mos bëj ajo lloj skene, jo për Ilir Metën, por më shumë për dinjitetin e këtij shteti. Dhe po e them me qetësi më të madhe. Në shtëpi, në zyrën e punës, e thret në spak dhe nuk del më. Gjithandej, absolutisht kudo, por jo në atë vend aq publik, aq açik dhe aq edhe dhunshëm për shkak të reagimit të tij iracional. Sepse vërtet Ilir Meta nuk do të binte në pranga si një person, si një frat franciscan. Nuk është personi i tillë. Është i ndryshëm si temperament, është i ndryshëm si karakter, është një njeri i ashpër, është mësuar ta shohë të shtetin. I paparashikueshëm, është një personazh që është mësuar ta shohë të gjithë ne nga një, pra, njerëz të thjesht, nga një pozicion dominimi që gjithmonë ka qenë më i lartë se të tjerët. Pra, është një person. Nuk ka ekzistuar rreziku i prishjes provave, besoj unë, apo jo? Nuk ka ekzistuar. Jo, provat janë gjetur. Po pra, është një proces i gjatë hetimor. Ka qenë një proces i gjatë. Dëshmitar. Ka qenë një proces. Faktet kanë dhënë për media shpesh, kështu që jo, faktet me thënë vërtetë me atë sensorë spaku para 60 minutash nuk ishin dalë fare. Jo, një pjesë ishin të reja, thash ato proces dia. Me vërtet, po proces dia janë të sa aty ka edhe letër porosie ndërkombëtare dhe dëshmitar. Faktet janë shumë të rënda. Dhe të dhëna bankare, të dhënat e formularëve nga deklarimi pasurisë, ka edhe një që mund të quhet edhe i ose e penduar, janë shumë aty që kanë folur. Ka dhe një përgjim ambiental njerëzve të afërt të Zotit Meta, për cilën ai foli përpara disa ditësh dhe tha duan të më arrestojnë me një përgjim etj. Ka të dhëna telefonike që kanë zbardhur shumë prej këtyre ndikimeve, ushtrimit ndikimit paligjshëm që përfshin edhe biznesmenë shumë të mëdhenj të këtij vendi dhe i futin edhe ata si pjesë të hetimit. Patjetër kanë dalë edhe në celular. Ka rëmuçë çfarë parashikon për masën siguristi? Si e mendon? Do është arrest në burg, do ngelet fuqi, patjetër. Do ngelet patjetër. Tani un kam janë vepra shumë të rënda. Një koment lidhur me këtë. Ne në fakt se sot është fiks një vit nga lëshimi i masave sigurisë për armarë maltezën të Sali Berisha. Tani nga momenti që ju lëshuan masat e sigurisë, zoti Berisha e sfidoi drejtësi. Pra nuk shkoi të dorëzonte dokumentacionin që u kërkua, pra pasaportën dhe kartën e identitetit. Dhe nga ai moment, besoi deri kur në 10 apo më lart. Kur zoti Berisha, po besoj diku nga fundit dhjetorit, ka qenë, mos ka bërë për Prishtinë. Pra zoti Berisha luftoi, jo thjesht e luftoi, po e refuzoi temi drejtësinë e re, refuzoi gjykatat, sulmoi gjykatësin, sulmoi prokurorët, filloi pastaj të bënte disa përpjekje ligjore. Pra në këtë mes ndoshta drejtësia e re thotë po priti sekond, se vërtet po japim mesazhin e gabuar pa dashje, me idenë që ne sikur po kujdesemi për këta më shumë se po kujdesemi për tjerët. Dhe ndoshta në këtë moment kanë thënë, ok, një sekond, se zoti Meta, ju me drejtoni që jashtë 170 km, po ndërkohë lajmi do dilte. Si që ka thonë doktori, pare një 20 vjetësh, me vetëm me 200 demokratë e mamurë, se tu në arrita ta e qeverinë. Nuk do ishte e letë arestimin në seline LSI-së ose në zonën e blogut, sepse mund kishe simpatizan njerës të afert që do përfshishën atë operacion, do bëjë një situatë papëlqyeshme në përplasën me policinë shtetë. Prap do kishe akuza që ata që e këshin konceptuar arrestimin donin publicitet. Ma dje merte sensin e kundërvënjes politike, pra të goditjes në opozitës. Nuk është e mirë, asë njërë në këto. Ose qoftë edhe në konferencë për shtypë, duke qenë gazetarët aty prezent, e kanë shmangur totalisht të policia. Banesë në ti? Në shtëpi? Banesë është qikë problem, sepse aje tonë është i vequar, në një apartament, mund të reagon të keqë, ka fmi, ka njerës të tjerë aty që banojnë, etj. Pra mund kryon të një qikë probleme edhe të tjere pa tjetër. Oke, mirë, në aty shkojnë publicitet, po nërko vem të të regoj një foto, që sa po ka dalë, është foto e të birit Ilir Metës, bashma një nga avokatët ti, i cili është parë në ambjendet e parë përgjimit tek rruga Mine Peza, si pas gazetarëve dhe njoftimeve të portaleve ndryshme, është para të dyqoj robat dhe veshjet e para të Ilir Metës në natën e ti të parë në qeli. Karamuqët, falemderit që me ne sot në pjesë parë. Shkoj publicitet e rikëthejme me pas pak, flasim së është për Shoshën Meta, por edhe për dosin qyrba, sepse dhe ajo, është shumë interesant, rikëthejme me pas pak.